Durrësi po përjeton ditë të nxehta dhe pse jemi ende në mes të muajit qershor. Temperaturat të larta kanë pushtuar qytetin bregdetar, ndërsa mungesa e hapësirave me hije po e bën më të vështirë përballlimin e të nxehtit për ata që kalojnë kohë në natyrë. Durrësi po përballet me temperatura të larta që kanë shkuar mbi 35 gradë Celsius, ku orët e nxehta ndihen si për qytetarët dhe për turistët që e frekuentojnë. Ndonse shumë kanë kërkuar shpëtimin në Bregdet, qytetarët e zakonshëm po përpiqen të lëvizin dhe të kryejnë aktivitete të përditshëm, por ndjejnë mungesën e hapësirave me hije. Infrastruktura e qytetit nuk ofron mjaftueshëm zona të mbrojtura nga dielli, ndërkohë që shumë qytetarë shprehen të shqetësuar për ndikimin që ka mungesa hijeve për shëndetin e tyre, veçanërisht për grupet vulnerabël siç janë fëmijët dhe të moshuarit. Në një qytet të mbushur me turistë dhe vendas, Durrësi ka nevojë për investime të shpejta në hapësira publike të mbrojtura nga dielli për të siguruar kushte të mira jetese dhe për të minimizuar rrezikun për shëndetin e qytetarëve të tij. Përballimi i të nxehtit është një çështje që kërkon vëmendje nga të gjithë. Qytetarët kërkojnë më shumë hapësira me hije dhe një planifikim më të mirë urban për të garantuar shëndetin e qytetarëve dhe turistëve.